Hej, miq, përshëndetje. Përshëndetje. Sot është bërë nami, si kur më parë, sot për postimin e Ilirit ka qenë kërkesa e jashtëzakonshme. Shumë mesazhe, jashtëzakonisht shumë komente, mbi 140 komente, nuk i kam pasur ndonjëherë kaq shumë komente. Pafund mesazhe që vijnë në Instagram. Kam marrë dy telefona që të menaxhoj inboxin sepse janë bërë shumë njerëz që kanë shkruar edhe duan që unë t'i përgjigjem në lidhje me pyetjet që ata kanë bërë. Edhe pak besoj do vi dhe Iliri, unë sa fola në WhatsApp edhe është okay, është gati. Edhe miq, Ilisha Qiri është një ndër miqtë tanë familjarë, miku i Ermalit, i Amartës, i Imi patjetër, edhe Inës. Edhe fitimi i atij çmimit të madh të Ilirit ishte një kështu augur i mirë, sepse si thosh nga gjitha ata Big Brotherit, Ilirin e kishim tonin, e kishim mik. Kështu që jam shumë i lumtur. Por sot do flasim për tema shumë interesante që kanë të bëjnë lidhje me zhvillimin, me biznesin, edhe tema që kanë të bëjnë me një gjë e mirë që juve mund të mësoni ose mund të mësoni nga një disiplinë e një ylli. Pra si bëjnë yjet, si bëjnë talentet, çfarë është disiplina. Atëherë, Ilir, erdhi? Po, erdhi. Hej, Ilir, përshëndetje. Me mbrëmje e mirë, si të kam? Mbrëmje, si kalove ti mirë? Të bën e mirë, mirë, mirë. Si është koha në Tiranë? Mirë, mirë, shumë mirë, vraj që i këshi, po mirë, ta shikushoj, herë bjerë, po ti e në Itali? Në Itali me portokalla, antistres. A i është portokall për i vërteti, apo është nga këtoj që bëngë shumë asaj? Jo, jo, hajt, hajt. Hajt, okej, okay, perfekt, perfekt. Unë kam një gosë për të kamë shumë antistres. Edhe pi ujë. Ka bone? Ne, mirë si shkojnë punët. Shumë mirë. Shti që ke losh me kjo vajti ardhje. Shto jam. Po, gjithë të stilë. E prenoton në orar, 3-4 orë, 3-5 orë. Është që problem, po besër e stabilizu i që të shkjo, fluturit. Ja, kemi Air Albanian që është numër një që. Edhe ne nga si, realisht, gjithë halët. Vetëm një herë ka ndodhur që kemi pritur bilet. Për fat keq kam qenë me mamin dhe me babin atë natë në aeroport. Në Fiumicino, sepse kishte një grevë gjithë Italia përsa i përket këtyre sindikatave të fluturimit, edhe ishin gjithë avionët në tokë. I vetmi avion që fluturoi ishte Air Albania. Kështu që është kompani e fuqishme, unë i njoh personalisht ata, se fantastike. Kanë bërë filma të projektet dhe janë njerëz fantastik. Plus është edhe kompani që dojnë një dyrë nami kështu për budallitje për gjëra, por që nuk ishte asgjë vërtet, edhe unë e përregistrova dhe janë të mirë. Të bëj vetëm një përshëndetje në italisht për arsye se ka shumë veta që na ndjekin dhe nga Italia, ka shumë italian. Edhe ndoshta nuk e din që kjo është një temi intervist me Ermir Mamaqin Shqip, Sade. Edhe kujtoj se do flasë dhe italisht. Ok. Così, no, no, volevo salutare tutti gli amici italiani, se volete guardare un po' le immagini di Ermir in diretta da Tirana e di Ilir in diretta da Roma, state pure, fate come a casa vostra, però sappiate che noi parleremo in italiano, perché in albanese, perché diciamo è un sì, è un'intervista, insomma, per i fatti nostri, ecco. Non ha a che fare con l'Italia, ma con l'Albania e amici e quant'altro. Perciò un grande saluto a tutti quanti, vi voglio bene. Scusate se ultimamente, insomma, si commenta un po' più spesso in albanese, però mi lega un po' il lavoro più frequentemente con l'Albania ultimamente e pertanto si condividono i pensieri meglio in albanese che in italiano. Nonostante questo abbiamo visto la partita insieme Albania-Italia,
No. E papame, po si ka mundësi, si ka mundësi. Vjal që noi Shqipëria unë isha me telefon përballë televizorit, te kjo guva ime, se unë e quaj guva ime këtë zonën këtu poshtë, kur i gjithmonë edhe çaj hallet, mendimet, gëzimet me vetveten, i bën një reflektim trurit. Dhe isha me telefon edhe thash, edhe bile kisha dhe atë xhupin që patëm na patën dhën futbollistët FSF-ja. Na dha dhurat kur ishim te Uniformën, shkurishim te shtëpia uniformën, po është një xhup edhe po ja bëja kështu. 1-0. Kur në atë moment që në Italia një ngeci video këtu. Po muç mu desh, si të mora qepët, po mora telefonin. Për 8 Desh. minuta, për 8 minuta, 7 Po minuta nuk na shijon në Veneci. shkruajnë nga Amerika, nga Ema, Gjermania, nga Italia. Unë nuk e zoj shumë mirë kur jam kështu sa dhe isha pas lati sygjet, me... po E, na do t'i shkruan në vendosh. Itali, mi se është intervista e pare që është kështu ndërkombëtare, edhe një shumë i famshëm da, je nona, dhe njësit ka shumë interes. Okej, dhe nga qyteti, shumë mirë, nga Vlora, dakor. Përshëndetje Po, Vlora. je shumë i famshëm Bëje sepse fora. nuk kanë ndodhur të na shohin nga Amerika. Megjithëse ti ka pasur nga Amerika, po ja shohin Do tash ka nga qenë. janë të tjerët, nga Gjermania inshallah ka. Po 8 minuta fest dhe pastaj bën golin, po mirë, më shiko. Si me ndonë, Franca, okej, super, Franca, nice, Jo, Londra, un shkruajta një koment shumë thjesht. Vjal, nuk ka më mirë se sa ndeshjet miqësore pa botrorin. Me fjalë si ne, si ata ishim në të njëjtën, ne ishim oho, rehat. Rrogën e kishim marr, Po, golin e bën parët. Vjal, ai goli i parë është lezeti gjithçkaje. Pastaj mund bësh edhe 3-4, po ai i pari marr men, kështu që ai edhe që gol fantastik, ëh, që gol fantastik. e bëri Nëse shumë bukur. mbrojtjen e kemi një çik dobët, me thënë drejtën, E po me, gjithsesi ha, ata bre. çunat luajnë me shumë zemër. Kështu që bravo çuna, vazhdoni kështu se herë ta vonë do t'ja dalim. E vërtet, e vërtet. Çiko, ai e tha edhe aty në koment, domethënë që mbrojtja ne kemi çik problemeve, por edhe çik fati ë se kapi dhe traversin. Ai Ozoni bën gjithë atë goditme, po kapi traversin, se ti bëjmë dish. Tash po them për traversin atyre, po them për Toni. Ai Joni ishte bogut. Këto tjera ishin në dy, Londra, Elbasani, Kosova, kishin Maqedonia në dy ka. Edhe në shumë mirë. Ai u mbaj me një nga ato të kapitenët e skuadrave të Shqipërisë, ta shikoj ta kontarja tha duar trokitet edhe Gjermania dhe Athina. Nice. Do të rrokitet edhe kur humbet edhe kur fiton sepse është forca e saj. Më mirë të kishim humbur 2-1, më mirë, po hajde, se mund të kishim shkuar edhe 4. Jo, e di që nuk më pëlqeu vetëm një gjë, se unë po shikoja te Rai Gjesha. 1. Unë po Po? shikoja te Rai 1, se Si u komentuan? më pëlqente dëgjoja komentatorët italian si e komentonin ndeshjen. Dhe nuk më pëlqeu fakti që në një moment kur ndeshja ishte pak nervoze, e kanë tifozët filluan duke Shar Bonucin, filluan duke përdorur fjalë të rënda paksa po i përket asaj që një tifozeri e pastër, një tifozeri sportive dhe mbi gjitha një tifozeri kundrejt një skuadre që neve na ka dhënë shumë, sepse Italia për shqiptarët ka bërë shumë. Siç kanë bërë dhe shqiptarët për Italinë, se çdo gjë është mjet dhe tmerr. Por Po. ama mos harrojmë kurrë që ne kemi kërkuar mbështetje në Itali këtu 30 vjet përpara dhe na është dhënë dhe vazhdon të na jepet. Siç sot e kësaj dite ne i japim italianëve në Tiranë, sepse ka jashtëzakonisht shumë italianë që jetojnë edhe gjenden si shtëpi tyre. Kjo që më vjen keq që pse një top futbolli është sikur ne të dy zihemi për këtë portokallin tani. Okej. Dhe po, është një portokall. Gjithsesi do na japë një gusto të dyve dhe rëndësi ka që shumë e bukur që Italia për herë të parë më fal një nacionale, një kombëtare, vjen dhe luan te një stadium aq i bukur sa është. Unë sa herë që shkoj në Tiranë bile manitem me gjithë arkitekturën që është bërë, dhe më së fundi
kemi dhe ne një Stadium Pirates. Më u krenu, po, është Do vërtet. krenu, kështu që vetëm kjo episod që e që më dha bezdi, sepse e komentuan dhe vetë komentatorët italian, pan shqiptarët, mbas gjithë këtyre viteve kanë mësuar të shajnë dhe italisht. Nuk është e vërtet, ne dim të themi shumë mirë falemderit, dhe jo një top futbolli ose një turm tifozësh përfaqësojnë atë që është shqiptari kundrejt çdo kombi që na ka hapur dyert. Ka gjithë deshta të A them, di deshta ti ka je sukses. a shef futboll? Ti shef futboll zakonisht? E Unë shikoj, me të thëmë drejtën, futbolin nuk e ndjek. pra, se si. Kam pas qenë tifoz me Tironën, kur isha në Tiranë. Por duke ardhur në Itali, pastaj jam marrë më shumë punë se sa me hobi. Edhe nuk kam pasur as mendje, as kohë, as gjë që të ndjek atë që është sporti. Megjithëse më pëlqen të shkoj në stadium, kam shku në 30 vjet u 2 herë, llogaritë ti sa i lidhur jam, por më pëlqen kampionati evropian dhe sigurisht Champions, edhe mbi të gjitha botërori që fillon tani së shpejti. Unë nuk marr vesh nga futbolli, nuk marr vesh, nuk jam fanatik, shoh në futboll dhe në botror dhe evropian, por nuk marr vesh, por dje për shembull, ajo Shqipëri Itali kur luaj, të shtuk kur dje partia kur ishte. Mbrëm. Kishin një elegancë italiane domosdoshmë. Kishte një gjë që unë s'marr vesh nga futbolli, po ato italianët, mënyrën se si kombinonin, se si pasonin, kishte një elegancë. Kishte një gjë që dukeshin. Neve siç kemi një gjë që unë se di, nuk marr vesh. Po si çka i gjë që një për shembull Djeri amator di puna ime e gjen diferencën. Djeri di bim, djeri di bim. Jo, ne kemi atë kushënon i pari. Ma nuk e kishte, madje nuk e kishte kur, më duket teknika këto futbollistat e thajqe, po të ishin tregu i qikë më këshu që të kishin pasu me njën i tjetër, dhe më dhe më si shimboj egoist, basa më të ishin fitu. Nise, nise, eci, Nëse eci, ka ndryshuar shumë stili i të luajturis i kombëtarës tonë me shumë vite për para, eh? Është komplet ndryshe. eci. Se Është ne përmirësuar më 20 gjatë. minutat e para argjonim gjitha do fishekët që kishim për qëllu edhe pasaj mbaron të loja. Kurse tani 90 minuta ne i luajmë maj sa unë kuptoj dhe maj sa mundohem bëj krahasimin, i luajmë me shumë fuqi dhe me shumë agresivitet. Mungon sigurisht teknika superlative që kanë skuadrat botërore, siç është Italia në këtë rast, po Që thot do njëri arrim edhe ne tataku. me pak forcë, me pak mundim dhe me pak disiplinë. Disiplina, disiplina. Hajde. I kërishë edhe për këtë edhe kemi ardhur. Përgjithsisht, unë kam dëshirë që të kuptoj nga arti, pra nga njerëzit e suksesshëm në arti që e ti për në pjesën e baletit, si ndi qarë është disiplina edhe si ndikon disiplina në kryimin e një yli. Atëherë, nëna ime më ka mësuar dy gjëra kur unë kam filluar rrugtimin tim si kërcimtar. E para, shpreha e famshme që përdorshin në opera ishte nënt punë dhe një talent. Pra, Okej? Okay? Sepse në periudën kur kam studiuar unë balet, nuk ishte më çështje fati. Sepse gjërat ishin të ndara dhe të përcaktuara shumë mirë. Ku do shkoje, çfarë do bëje, doja dilje apo nuk doja dilje. Sepse klasat e baletit fillonin me 20 fëmijë, 10 Po. vjeç që kishin, dhe 10 çuna, 10 goca, dhe mbaronin në matur me 6-7 veta, me fjalë eliminoheshin dal nga dal, edhe asorboheshin nga institucionet tjera, me fjalë nuk je për këtë punë, shko bëj diçka tjetër. Kështu i prandaj thonin nënt punë një talent. Sot sigurisht me këtë markatën e lirë dhe me gjithanshmërinë që jeta na ofron, mendoj që duhet edhe një përqindje shumë e mirë fati, që ti jesh në momentin e duhur dhe me zotësinë e duhur. Ky Po. është ai që unë them fat, sepse mund të bësh shumë gjëra, po që nuk kanë duk, sado që ti je i mirë, mund bësh një gjë të vetëm ose dy gjëra që shkëlqejnë dhe njerëzit arrin edhe krijojnë një identikit tëndin për atë që ti vlen. Prandaj sot ndoshta duhen 8 punë, një fat dhe një Po talent. mimo,
Pitashi se na shkatrove takimin të zi. Neve temi këtë gjë që fati krijohet. Se nuk u bën e ti boksier, se nuk u bën e ti futbolist, se nuk u bën e ti piktor. Pse? Sepse normalisht ti të pëlqen të kërcesh. Dhe këtu e gjen fatin, te kërcimi. Tashi, në qoftë se unë le të themi që fati ekziston, le të themi. Unë besoj që fati krijohet. Po le të themi që fati është kryer. Tashi, pse të merremi me çështën e themi Ndoshta me se unë nuk kupton? jam mësuar, ndoshta sepse unë nuk jam mësuar përsërisht pikërisht për sistemin ku kam lindur, rritur, formuar, që të kërcej nga një deg në deg tjetër. Me fjalë, unë nuk mund të kërkoj të bëhem balerin, Gjithçka bërë. pasaj të bëhem këngëtar, pasaj të bëhem skulptor. Pa, Kupton? Sepse pa. edhe nuk mbahen 3-4 kungujt në një sjellë. Siç nuk është e drejtë që hajde tani të të kap atë që fati më ofron në tentativat e mia. Po, Me fjalë, nuk jam mësuar të heci qorrazin jetë. te kjo Thjesht punë e kam disiplinës. Ta që te unë kjo kam punë e disiplinës. Pra, ti tamam, the. pra është disiplina. Disiplina është një fjalë Po, shumë e madhe që ka të bëjë me konkretisht, formimin. për shkak të këtij, si ke pasur disiplinën në ushqim, në sjellje, në veshje, në këtë rutinë, si çfarë disipline ke pasur? Disiplina është çdo gjë që ka të bëjë me mos dorëzimin. Me fjalë, kur Okay. nuk arrin një diçka, një hap kërcimi, po themi, shumë kështu pa zherg të përcaktuar, po kur nuk arrin do të bësh një hap kërcimi, ti të sforcosh trurin dhe trupin në maksimum ditë mas dite, javë mas jave, e kështu me radhë, derisa ai hap të realizohet. Po. Kjo çon atë që është në insistimin personal që ti ke kundrejt vetes. Dhe gjëja e dytë që po të thoja nëna ime, Po. kur më jepte, është që mos u mjafto kur me vetveten. Në qënë se ti sot arrin të bësh, po themi, tre rrotullime, nuk janë kur mjaft, nesër duhet bësh katër, pas nesër pesë e kështu me radhë. Kështu që në radhë parë, sfidën duhet ta kem me veten time, për të arritur që të përmirsojmë dhe të kap një lloj kalibri të asaj gjës që un jam. Pikërisht ja na doli dhe Fandi Spati, që është vllai, edhe vllai yt është për shembull një tjetër tip fenomeni, sepse vllai yt sado që ka realizuar në jetën e vet, nuk është ndaluar kur në atë që hajde tani, arrita jam ky që jam dhe po mjaftoj me kaq. Ka kërkuar diçka më shumë tek vetja. Prandaj unë atë titull e admiroj dhe mendoj që është shumë aktual. Sepse kur njeriu është në garë me vetveten dhe jo me të tjerët, në radhë parë, se edhe me tjerët sigurisht është normale që do dalin. Gjëja, po kur je në radhë parë me vetveten kërkues, ti nuk do kesh asnjëherë asnjë lloj ndalese. Sepse tjerët mund të jenë dhe më dobët se sa ty. Atëherë, nëse je me tjerët, i bien që janë rregull. Je i pari dhe ndalo aty ku je. Kurse po ti jesh kërkues me veten, do kesh një lloj standardi kërkueshmërie gjithmonë e më tepër. Prandaj titulli i librit të Ermal Mamaçit, Po, për sa do i flasim përket për lirit, është aktual. Edhe është gjithmonë ajo që njeriu duhet kërkojë nga vetvetja. Mos kënaqet kurrë me atë që ka. Okej, Po, po në kjo është aktuale dhe për njerëzit që janë miliarder. Ti shiko atë Teslës, mori, bleu Teslën, multimiliarder tjetëri, se mbajnë mënda se emrin. Da? Ta shiti tezën? A i Tezën? Teslës, që bleu Twitter. Tezën, Elon Musk. Elon Musk. Eksa, a bleu Twitter? Po, e bëhu tizën. 20 miliard. Me Po. fjalë, në qoftë se ai nuk do kishte një lloj ambicioni me vetveten dhe të kërkonte një tjetër standard, një tjetër gjë, një tjetër emocion, një tjetër objektiv për të realizuar, që duhet kërkot të blente Twitterin, që po humb 4 milion dollar në ditë. Po pra thotë që do falimentoje, ka lëllë Okay. gjëra. So, tani, kjo është sfida e ati. Okej? Po. Okay? Si që Tash unë lodja kisha është, një lodja e çështje. një është e një. Edhe në Po. timen, unë isha shumë rregull në Itali, në kuptimin që nuk më kërkon të asë njerë i dhe asë gjithë dhe së më ka detyruar asë kush që të vinë Shqipëri dhe të bëj BBVIP-in.
Ama që një objektivi imi, tha shumë thjesht, dhe këta e kam thënë si brënda shpis, si para, si brënda dhe si mbrapa, që unë hyra thjesht për treguar atë që unë jam dje, sot, dhe kështu do jem dhe nesër, si që jemi dhe bashkë në këtë moment. Dhe me objektiva të dur njeri u shkon për para. Kjo është gjëja që unë mendoj, dhe kjo është ajo lloj discipline për cilën ti po më pyet, që si është formuar tek unë. Është formuar që nxënësi nuk hynte në sallë mbas profesorit, mbas mësuesit, sepse portën e gjenë mbyllur. Nxënësi po mos i kishte larë për ditë mbathjet, se ne shkonim me mbathje në shkollë, që të na duhej muskulatura, dhe atë Shqipëria nuk kishte këto getat që themin, e getat e baletit ose uniform kërcimtari. Shkoshim me një kanatjere të bardhë edhe me brek barka, si futbollistët. Edhe femra? Dhe kur na gjenin, me kanatjeren ose me mbathjet e ditës më pashme, na çonin në shtëpi. Si. Kishte shumë rregulla. Ne në orën 7:30 mëngjesit binte drejtori përpara shkollës së baletit, edhe ishte ajo që quhej zgjimi trupit. Me fjalë, ti nuk mund të hysh në klasë në orën 8, do të bësh asnjë lloj mësimi, qoftë balet ose matematik, pa qenë se ke zgjuar qelizat që nga flokët e deri te gishtat e këmbëve. Dhe ishte thjesht një si ushtarët dikur që bënin aerobik në vend numëro, edhe kjo gjë bëhej 15-20 minuta, 7:30, 8:00, 8:10. Pastaj hynim klas për të bërë studimin e përgjithshëm ose baletin. Me fjalë, gjithë kjo gjë çon atë që është formimi i personit. Edhe Okay. ti rritesh me këtë gjë, dhe kur të japin sot e kësaj dite orarin e punës në orën 7, ti shkon 7 pa inçerek, jo 7 e inçerek ose 7 e gjys ose në 9 ose shkon fare. Sepse ndërgjestohesh me këtë lloj gjëje, kupton? Exact. Unë Me më dy pëlqeu fjalë. shumë, më pëlqeu shumë. Më thova ca gjëra të reja. Po mirë, me mbathje shoshin edhe femrat, mbathje shoshin. Jo, vajzat kishin body. Okay. Vajzat kishin body, po ne ishim ato më karagjozat, në kuptimin e figurativ të fjalës, sepse ne ngjanim si gjysë futbollista, vetëm se në veqet kishim puc futbolli. Okay, ne kishim papuçet e baletit, ato papuçe që quhen papuçe. Edhe çorapet bardha deri ke gjuri, me papuçe baleti, me brek bardha edhe me kanatiere. E papam. E, shiko, me që përmënde nënën ti, ta përmënde dhe unë nënën, se ma minë sot ka ditë lindje. Kështu Edhe një që... shtim. E pas Faleminderit. ka me çlirimin e Tiranës, më. E, gëzuar, gëzuar si dhe çlirimin e Tiranës. I shporëm nazistët. Ja premtova mami që do ta përmendë dhe që ti do ta urrosh, kështu që e bajta fjalën. Edhe 100. Kjo njëkohësisht është edhe mami i Ermalit, apo jo? Thank you, bro. Po. Plotësisht dakord. Ilie, shiko, unë isha qikë më konkret të kjo pjesa e disiplinës. Për shumë, u kam një gjurë për Cristiano Ronaldo, që bënë ca që rinë akull, bënë një disiplinë këshumë të të nërsh me fare, këto futbolistat kanë në të mënyrën të si bëjë stërvitje, një mënyrë shumë këshumë e çmendur, do të nuk mund të mendohet dot që mund ta bëj dot një njerëz atë gjë. Edhe Cristiano Ronaldo e bën, edhe pas e bëri nuk ka dot ato muskuj. Po në balet, si është disiplina e një baleti, domethënë si është një rutinë. Po flasim në momentin që mbaroi shkollën, edhe tashi po fillon punën, edhe është po themi në pjesën e karrierës së televizionit apo aty ku ti ke qenë. Në Itali. Atëherë formimi i kërcimtarit profesionist është i barazuar me futbollin dhe me boksin. Me ka stërvitja. Po, se fillon moshën 10 vjeç, 10 vjeç paka shumë 9 vjeç, 10 vjeç, fillon me 4 orë në ditë. Okej? Edhe studiohet 1 orë gjys balet klasik, 1 orë gjys folklor dhe 1 orë gjys valle popullore. Që janë, ti e di shumë mirë që vallet tona popullore janë nga më të bukura dhe nga më të vështirat. Shumë vështirë, duhen gjunjë.
Due de bëzë. Ai u sa Po, listë, vum, vum. do muskulatur që ti përmbash gjitha të lloj Ostantaga. kullje, rotullime, osmantaga. Po jo vetëm, ka shumë vale që janë shumë teknike. Bile mua në karrierën time të transformuarit nga balerin klasik në balerin modern, kontemporan. Më kanë ndihmuar shumë sepse i kemi me këto sinkopat muzikore, me izatakte shumë bukura, i kemi me një lloj elasticiteti të shputës këmbës shumë të veçantë, edhe kjo lloj plastike që trupi detyrohet marri kur kërcejmë vallet e folklorit ton, kjo gjë më ka ndihmuar shumë në përkthimin e ilirit nga balerin vetëm klasik në modern dhe kontemporan. Po, bëni stërvitje këtu me palestër ju, me pompa ose me shtanga, me gjëra? Jo, ne, no, në vend shtangave ne ngrejmë balerinat, vllaj. E pra, përgatitje Ne me një aty, po. kemi fatin që në vend që të prekim hekur, prekim mish. Super fat, super fat. Dhe Po. hekrat të ndihmojnë nga një anë, themi, sepse atëherë nuk kishte kështu makinar që të ndihmojnë në ngrejtje, si që janë susta, për shembull, që të ngrejnë peshat, kupton? Ishin vetëm girat edhe shtangat. Kam bërë pak, po jo shumë, sepse të kontraktohet trupi dhe muskulaturat, sa më fort të jetë, aq më ishdërvjellësh jenë lëvizje dhe nuk përcjell atë lloj gjëje që baleti kërkon, që është zhdërvjellësia, plasticiteti, elasticiteti. Nuk është se do shkojmë ngrejmë shtanga e përsëris, ne do ngrejmë dhe do vërcejmë balerina, të cilat na ndihmojnë, sepse ato udhen, mbahen, din mbahen dhe ato kanë atë kanë është në dy persona bëhet gjëja, kupton? Ajo Okay. ulet, kërcen dhe ti e ngren dhe mban. E Dhe kuptova. ato famshmet padijeshka bën fal punës dy personave, nuk punon vetëm një. Megjithse faji ngel gjithmonë vetëm partnerit. Mirë Yes. ose keq, po, nëse balerina Mashkull. lëzohet ose nuk i del ndonjë gjë, faji i ngel partnerit se nuk di ta mbaj. Në Po, çdo mashkull rast. e vjen. Na di da Këta unë. kemi të qartë. Po, ne kështu për shembull në ushqim, si është kjo puna ushqimit? Jo, nëna ime që të vogël më ka thënë të haj gjithçka, kam ngrënë gjithçka në çdo lloj mase, ama kam punuar jashtëzakonisht shumë, kështu që sepse me bark bosh ti nuk mund të mbash një stres psikofizik të livelit të lartë. Duke mbajtur edhe dietë duke mbajtur ti nuk e përballon dot punën 7 orë stërvitje, 6 orë, 8 orë stërvitje, se atëherë mbas stërvitjes ishin dhe ato që quheshin parakalime, dekada maj, koncerte, kishte shumë angazhime kulturore. Dhe ti nuk mund shkosh me uri, ose ta kesh sheqerin në zero, edhe të pretendosh që të kërcesh mirë, edhe të arrish të servitesh mirë. Që unë s'kam Po. bajtur asnjë lloj diete në jetën time, po ama atë që kam ngrënë e kam djegur gjithmonë. Po mirë, po ti e krahasove baletin me futbollin, me boksierit. Tani, gjithë futbollistat shnoshen. Deri në moshën, kujt diona, lën stërvitjen, lën futbollin, shnoshen. Sa i Ronaldo, ai braziliani, ai kohëve atyre, ai Po, është bo edhe Maradona, Maradona. ka shumë vera. Kjo ndodh për Po balerinat mendoj unë, shëndoshen? sepse lëshohen. Po Ti balerinat du shëndoshen? edhe balerinat shëndoshen, po. Edhe Okej, okay, ti balerinat si apo që shëndoshen. nuk shëndoshesh? Si a bën? Po unë jam akoma në një farë aktiviteti, edhe nuk është aktivitet maksimal, sepse unë nuk sërvite më që të kërcej një premier ose një balet 2 orë ose që, si me thënë, të kërcejnë me kodë gjata. Okay. Sërvitem Pra, ke aktivitet fizik edhe ajsa ushqimin koha që ma ke lejon, ajsa sport. trupi ma lejon, po që të kem akoma një rendiment për gjërat vogla që mund përballem kërcim. A ke Sigurisht, kështu tani, për shembull zakon?
Të peshohesh çdo ditë në mëngjes ose çdo javë, Jo, monitorosh jo, jo, se mos jo. Jo, hapin. Robi, Robi është vetëm pasqyrë, s'ka nevojë për peshë. Momentin që fillojnë dalin këto manilje damore që quhen, dalin këto dorezat e dashurisë këtu ke po ato, ato. I keti ato. Kan dalin çik, ha? I çik. I çik. Mirë. Po dolen çik janë rregull, po po fillun që pasaj të mbushet dora, aty pasaj problemi do të thotë që s'ke nevojë peshohesh, kupton? Unë përgjithsisht nisem te kjo pjesa që të krijon ca zakone të mira. Për shembull, matur çdo ditë në mënyrë që ti ta imponosh veten, edhe ti thosh vetes në një formë subkonsciente që i shikon mos haudha. Se kur ti thosh vetes mos haudha, mos haudha, kur shef pasqyrën, kur shef atë peshoren, ato kilet, aty thu vjen vetë nga brenda. O Ermir, e disi puna vllaj. Se në ato vite që kam qenë shkolla letit un 8 vjet, ne kishim legët në xhep të numruara për të blerë një pite në ditë. Një pite. Edhe na jep te shtëpia 10 lek. Një pite kushtonte 10 lek atëherë. Një pite me mish ose një byrek. Byreku ishte 7 lek ose 2 petlla. Vjal kjo ishte dreka jon. Okej? Okay? 3 herë në javë hanim grosh. 3 herë në javë. 3 herë në javë hanim grosh. Një herë mund bëni makarona, edhe mishin e shifshim me sy një herë ose dy herë në muaj. Kështu që nuk kishte nevojë për peshore, megjithëse edhe peshore nuk kishte, se shkolla Leti nuk ka pas peshore. Ose ndoshta ishte një në kat dytë, por nuk punonte. Dhe peshoret e vetme që ekzistonin, ishin ato që ishin ke rruga Elbasanit, ato që janë me lek, që ti i jepje 5 lek, edhe hypshe sipër dhe peshohesh, siç është edhe sot ka kështu peshore. Po, duhet. 5 lek ishte byreku, 5 lek ishte me umat? Eksakt. Që është si mas te, që aja vlete më shumë, ti futësha i co byrek bargut, apo të shifësha sa pëshoj atë dite. Kanë, të kjo, kanë ndru kohët i ashtë zakonisht shumë. Edhe kënë ndryshim ka quar në disa gjërat mira dhe shumë gjërat qia. Disa të mira, po shumë të këqija. Sepse tashi ka shumë mirë. Sepse i ka spazuar njerëzit komplet, okay? Një pamje, ka çdo kohë ka të mirë dhe të këqija, s'kem çaj bëjmë atë. Po. Dakor, dakor. Po mendoj që ka më shumë të këqija kjo kohë se sa të mira. Po, flas për gjithësi, global. Flas për global. Unë kisha më tepër këtë pjesën e kësaj që ti edhe pse si thua nuk e ke lënë baletin ose nuk është prioriteti jo ti baleti, ti prap atë disiplinën që e ke të injektuar me forcë e vazhdon edhe nuk abuzon në ushqimin ose nuk abuzon me këtë dhe për këtë të admiroj. Jo, jo përpiqem tani shakat më një anë, përpiqem që ta mbaj atë në kuptimin nuk mund të hash për ditë makarona. Si nuk mund të hash për ditë mish, njeri u është mirë t'i alternoj gjërat. Si ka, që të më faqë se po të ndërpres, po ti ke dhe dy prindër balerina, kështu që s'kishe si të ndoste ndryshe, nuk të leshin me pa disiplinë ose pa të injektu të balerinit, disiplinën e balerinit ose të mbajtës. Po për trajneri, s'na fole për trajneri, si ndodhi kjo puna e mësimit baletit? Pra ti fillove baletit, fillove në sobe këto lëvizit ose shkollën. A kishe ti një person që kishe si model suksesi? Që e kishe si trajneri të në personal që ti qëllohesh e ose ti bëhe? Atër, motivimi i jetës time kanë qenë prindrit e mi. Kjo është e pa diskutushme. Nëna dhe baba të dy balerin të partë të teatrit operas, baba themelues i filharmonisë shtetit me Agron Aliajin, Panajot Kanaçin, me fjalë kjo lloj gjenerate, mami më vonë, por sigurisht ata të dy ishin, kur i shikoja si Gërcenin e tjerë e më të thash, ishin ato që më zgjuan të shiren që dhe unë një ditë bëhesha si ata. Ama, kur e provova, a i viti pari i baletit ka qenë shumë i dhimshëm, sepse ishte pasion me dru. Okej? Okay? Sepse doja ta leja
Sepse fillojnë muskujt edhe pse një lloj deformimi në kuptimin e mirë të fjalës, sepse i fillojnë i adaptohen asaj gjëje që është kërcimi. Fillojnë formohen, fillojnë duhen hapur këmbët. Okej? Po. Edhe elasticiteti ka shumë dhimbje. Që ti të bësh për Po. katën, që Po. ti ke bërë njerëz për katën një edhe tënde për shembull. E kam bërë kur kam qenë karate, ier, taekwondo kam qenë, po ishte me moshë, domethënë, po e kalove këtë moshë, nuk e maj mend sa ishte mosha, mos u lot, mos e ashtu, po nuk kam shku në fund, nuk e kam pasur luks. Exact. Pikërisht për këtë, ato 3-4 vitet e para janë shumë vështira sepse për të akumuluar atë që është formimi muskular dhe elasticiteti, ti Po. vuan shumë. Edhe unë, mbasi e provova këtë gjë, thash që ka shumë gjë e lodhshme. Kupton? Si gjithë fëmijët është normale që kur të vënin kockat edhe muskujt në shtëpi edhe qan natën, don ta lësh një gjë. Po, Sepse, po. okay? Po aty pastaj ishte ajo që themi pasioni me drup Ej, motivimi që që ja, normal. është motivimi që i hyre një rrugë dhe nuk ka më pas. Nuk duhet të dorëzohesh. Ky është ajo kjo është ajo Po. gjëja e bukur që fillon dhe formohesh, kupton? Po, Jo kap një shiko. gjë. Jo kap një gjë bëj sot, nesër po provoj një tjetër, pas nesër po provoj një gjë tjetër, edhe ti arrin 20 vjeç dhe akoma nuk din ku do shkosh e çfarë do bësh. Po, si trajner, unë e di që me këta të shpis nuk para bëhet. Do me thënë, okej, druni pa tjetër, gjirë kena omë në dru, po, me gjitha unë një orë, ma një ka omë, po, se unë më sopa. Prandaj shik si më i tronditur ai. Se ti je më Je më i qetë, ai është më i tronditur. Unë e parë si ndodhë dhe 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 mirë, bëj zjerin e dur. Po, e ke pasysh, me të shpis nuk mund të kesh do trajner. Ti ke pas trajner të shpis, apo ke pas një person të dedikuar? Atëherë, profesorët e mi cilët i falenderoja se koni shumë, kanë qenë Ajdar Shtuni, Skënderejës dhe Gjiu dhe Pluma Galiu, që më ndiqnin në akademi, në shkollë baleti. Ama, mbaronin punën ata, unë kthehesha në shtëpi, edhe ishte Po. nëna ime që më priste ulur në karrige, si tamam ato zyshat e Billy Elliot, Po. edhe fillonte mësimi nga fillimi. Bo, Sepse di. donte shikonte ato që kisha bërë dhe si kisha mësuar dhe si i bëja e tjerë në fetar. Po zakonisht të balerinës, ose njerëzit të tjidi zanat, shajnë në një tjetër. Ajo, për shembull, nëna juaj më thotë, "I, ta kam thënë keq profesorin. Ç'a bëjë?" Ndote, jo, gjithsesi unë mbroja gjithmonë profesorin. I më ti thoshën s'merr veshti. Merë Ajo vesh, se balerin e veshti. parë, unë i thosha, i më ti thoshën s'merr veshti e ka mirë ai tjetri. Kërdo se Tani... normal mi këthente nga njerë gjera të qorap nga fillimi. Okej, okay. Tani këto trajnerët e tu që kishe tre veta, tre profesorë të ndërruar, kanë qenë të rrept apo kanë qenë të ëmbël? Kanë qenë që hëtë ke qenë dhe profesorin atë api qokolatë bëjë, apo... Çokolat, po jo me jo. Atëherë, ishin tre profesorë që vinin me formim nga Bolshoi. Okej, okay. Nga Rusia. Okay. Nga Rusia. Që është shkolla për ekselencë e kërcimit në gjithë botën. Eksakt. Secili prej tyre kishte atë dinamikën e vet të dhënit mësim, të Po? demonstruarit, edhe të frymzuarit ty si nxënës që të realizojë hapin. Njëri ishte më i durushëm, tjetri ishte më pak i durushëm. Njëri ishte më i komunikushëm, tjetri më pak i komunikushëm. Ama secili nga këta të tre mua më ka dhënë shumë, sepse kam edhe ndoshta këtu ishte edhe ajo zgjuarësia ime për sa i përket i lirit kërcimtar, që nga të tre unë të arrija të merja atë që ishte më e mira e tyre. Edhe të merja nga njëri, të merja po themi interpretimin, nga tjetëri të merja teknikën, edhe nga tjetëri akoma të merja dinamikën, po themi, kupton? Se janë Po, gjëra të ndarë. te kjo pjesa e kësaj të, do me thënë, trajneri, shkoj e ti te trajneri që ti vidhje zanatin ose ti jeshu, Jo. apo ishin ata që të frymzuan dritë këti pasioni që të zhvillojnë. Mësimi është gjithë për një.
Sado veta të ketë në klasë, mësuesi është një, nuk mund t'i dedikohet secilit, sepse nuk është mësim privat. I Okay. përket nxënësit që t'i dedikohet mësuesit edhe të arritë të vjedhi sa më shumë nga ai gjatë mësimit. Sepse Po. mësuesi, po, kjo ka qenë dje, kjo ekziston dhe sot, për sa i përket baletit të klasë, t'jem specifik, që unë jap dhe ju merrni. Sigurisht ka ndonjë korrigjim më specifik për individ të ndryshëm, por ama mësimi është për të gjithë i hapur. Si në universitet, kur vjen dekani në universitet që ulet në katedër dhe jep mësimin për 200 student, nuk është se të korrigjoj. Janë ata që mbajnë shënime dhe fillojnë thithin atë që intereson më shumë ose më pak, kupton? Mirë, si trajner ti thua që ishin të mirë se që ishin nga kjo shkolla ekselencës edhe si tush ishin bagazh të mirë. A ndikon trajneri tek aftësia për të mësuar, pra në qëse do kishe tre të tjerë, ose do kishe një profesor të kishë, ose edhe më të mirë, ha? Nuk e ditë është se kuptoj. Ti a Shumë do qartë. kishe të loj kë... Shumë qartë. Pa tjetër që po, trajneri, ose mësusi, maestro, në këtë rast, është aq i rëndësishëm sa vetë individi, talenti. Në qoftë se këto dy gjëra nuk kuptohen me njëra tjetrën dhe nuk din të japin dhe të marrin nga njëra tjetra, gjëja nuk funksionon. Në qoftë se, me fjalë, ajo që i them dhe nxënës vetmi këtu në Romë, është që 50% e punës më përket mua. Sepse kam detyrë të t'jap atë që unë di. 50% përket ty. Sepse nëse ti nuk di ta përfitosh, nuk di ta kuptosh ose s'don ta marrësh, ose s'don ta kuptosh, ai është problemi yt. Dhe kur mungon një nga këto 2-50% çat, gjëja nuk mund të funksionojë kurrë. Kështu që është fat i madh të kesh një mësues shumë të mirë, siç është fat shumë i madh që është një talent që ka dëshirë të mësoj nga ty dhe përkushtohet dhe sakrifikon. 5 vjet, Atëre, 5 vjet, 5 vjet. dakor, tani, në qoftë se, për shembull, puna ose mësimdhënia ose kurrikula, ajo gjë është ajo që është. Tani, a është e bukur apo është e keqe, është në varësi të trajnerit, se si e jep mënyrën, se si ja bën që njerëzit ta kuptojnë, apo është në varësi të dëshirës që kemi mësu. Sepse u ti mund ta kesh dëshirën shumë të madhe për të bërë balerinë, ose për të bërë ekonomistë, ose për të bërë financierë. Mirë po, mënyra A i se si stje ti pasi që? ndjekësh, stje pasi që edhe ta shpi lëndë. Po për shumë kam pas një Dako. profesor matematike në gjimnaz, edhe gjithë dashurin për matematikën ja dedikoj ati sepse a i filloj të nga tregu Oh. poezi. Tregu të gata, e Sot? që ishë profesor matematike, kjo, oh. Edhe a Sot, i fungur. kjo gjë, sot është ndryshe, sepse deri dikur nuk kishe mënyrë për të kërkuar një mësues tjetër, themi, sepse Po, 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 se e ndarë. Atë që sillin klas, atë do mbaje. Po. Okej? Kurse sot një talent që ka dëshirë të punojë dhe shikon që ngjen vetë numro, me të njëjtin mësues, me të njëjtin trajner, 1 vit, 2, 3, 4, nuk është budallë mos ta kuptoj, si ai si prindrit. Është e kotë që rrin aty. Kjo do të thotë që ka ardhur momenti këmbë të lehta faqja bardh dhe kërkoj një diçka dhe kërkoj një dikë tjetër që të t'japi atë që ti kërkon. Dhe Edhe shumë saktë. Mos u gjatë saj, ke mos u ankon fatin ta për mësuesit. kërkosh në Shqipëri, po ta kërkosh edhe në përbot. Po, mos, në balet, neve për shumë për trajnime tona, neve kemi konsulent ose trajner të huaj, sepse kemi në Zoom, ose në Zoom. Po, në balet si funksionon? Mu ka kesh trajnin nga Italia, ti tjetosh në Shqipëri? Baleti po nuk u prek materia me E dorë, për, super. edhe ta kesh mësusin në sallë, nuk ka shans të bëhesh. Të bësh. Më Tani, kanë kjo kërkuar shkolla... dhe nga Amerika konsulencë, më kanë kërkuar me pagesë. Më Po, kanë tjetër. kërkuar ti bëj vajzës mësimet Zoom me pagesë, ti bëj koreografi me pagesë nëpërmjet online, i kam thënë zonjë, ishte shqiptare, kjo është e pamundur të bëhet. Sepse do të gënjeja ty dhe vetën. Po, për moment, sa të shpiket hologrami.
Nuk. Ose të ka dalë hologrami, po. Po mi, po si do ta bëjmë pa dieshkë me hologramin? Nuk e Do di, futim, Marku, Mark Zuckerberg. edhe ky që është portokall edhe ka ndjesinë e vet. Edhe unë dua ta prek edhe ta fluturoj. Me hologramin do na futen gishtat te tymi. Çat, çat grej. Unë besoj shumë në teknologjia që do vije ajo ditë. Po më thoje për shkollat në Itali. Jo, Shiko. jam duke imagjinu veten duke kërcim me onogram. Me i fjallë, onogrami ka lo këshu, edhe unë ja bëjë këtu. Ta një që i pa më gjinusme, po për shumë, 2017-ën është mbajtë trejnim nga Tony Robbins, është mbajtë trejnim me hologram. Falla 10.000 veta. Po Telefonat ky, nuk kanë fol me... më fal, është balerin ky. Jo, shkëshu. Mi bra, për nëjë pëshiko, Unë besoj shumë të teknologjia. Dikush më tha që celulari që është sot ka qenë prodhimi i filmave amerikan viteve 80, që nuk u kupton të do, ti e që nuk kupton të do, celular. Tashim edhe e kupton. Shiko, i mirë, përmënde shkollat në Itali. Qa shkolla shke në Itali? Sa si janë shqiptarë, janë italianë? Aktualisht janë dy qendra sportive ku un kam ushtroj aktivitetin tim. Janë rali shumë nxënës. Për momentin nuk po i ndjek siç duhet sepse ky fakti që un jam 3 ditë, 2 ditë në Tiranë Ka pasurat. ka shkatruar çik atë ekosistemin e mosimdhënies nga ana e Ilirit. Megjithëse aty ka dhe mësues tjerë shumë të vlefshëm për të ndjekur kurset e tjera më të thash. Por kur nuk është i zoti punës që të merret me punën, ti e di shumë mirë që gomari shkon për çet vet, kupton? Me gjithë sa marr. Ne mirë, Edhe po. mbaron. Kështu që realisht mësimi mua gjithmonë ka dhënë satisfaksion shumë të madh. E kam filluar mësimdhënien shumë i ri në Itali. Ishte 23 vjeç, kisha shkollën time të parë në Sicili. Direkt mas programeve televizive që kam bërë, fillova të kuptoja, a më pëlqen t'ja për se, dëgjo, koreografia është fjalë e përbërë nga, me fjalë, tre faza, kërcimi, Po. mësimdhënia, ti jesh maestro, dhe koreografia në vetvete, që të krijosh një balet, themi. Edhe janë tre gjëra shumë ndryshme nga njëra me tjetrën, sepse ti mund të jesh një kërcimtar shumë i mirë, po nuk je as mësues i mirë, sepse nuk din të transmetosh atë që ti don t'i japësh talentit, dhe nuk je as koreograf i mirë, sepse nuk të pjell mendja të bësh hapa të bukura, themi. Po e them me fjalë shumë të thjeshta. Po. Siç mund të jesh koreograf shumë i mirë, po nuk e qen kur balerin i mirë, ama ke fantazi për të krijuar. Ose anasjelltas, nuk je as koreograf i mirë, sepse nuk të pjell mendja. Nuk je as kërcimtar i mirë, ama je shumë mësues i mirë, sepse arrin të transmetosh atë që është arti i mësimit, kërcimit, te dikush tjetër. Ke kapacitetin që dikush tjetër të kërcej atë që ti nuk e kërcyer dot gjithjetën. Me fjalë, këto 3.000 është shumë e vështirë që të përputh, me fjalë Kështë të një... bashkangjitet dhe një personi vetëm. Dhe persona dhe një personi tillë për shembull në Shqipëri, në Shqipëri, un kam njohur për shembull, ja po e them me mbiemër Agron Aliaj, që është një ndër themeluesit e artit baletit shqiptar, sepse ka qenë kërcimtar shumë teknik, interpretativ, mësues i aktorisht i mirë në akademinë e shkollës, edhe ka nxjerr shumë talente, Po. si që janë Lir Kërni edhe Pluma edhe Ludmil Çakali, që janë dy super yjet baletit shqiptar. Njëri është drejtori aktual i Teatrit Zagrebit, tjetri është një ndër maestrat më të mirë që ka Italia sot e kësaj dite, me diplomë skale. Dhe Agron Alia ishte dhe pasaj dhe koreografi jashtëzakonisht i mirë. Me fjalë, te ky person u bashkangjitën tre kualitete që janë shumë të ralla, po si që puna e futbolit, mund t'jesh futbolist i mirë, po si e trajneri mirë, ok? Ose si e, si quen ata që servisin,
Se, është edhe një person tjetër që Coach. vetëm merret me shërbime. Coach është trajneri. Trajneri është ai që studion koreografinë e lojës. Po. Kurse ai që merret me përgatitjen stërvitore për ditë ka një emër tjetër. Tjetër, po, Ka një shiko, emër tjetër. këto tre trajnerët e tu, kanë qenë, që i kanë pasë të treja këto? Mentorët e tu, pra Plumbi, tjetëri. Të tre Kanë kanë qenë. kërcyer shumë, të tre kanë kërcyer shumë mirë, të tre kanë kërcyer shumë mirë, të tre kanë dhënë sim shumë mirë dhe të tre kanë krijuar dhe skena Fotografi. koreografike balete, po. Bugur, Kush më shumë e bugur. kush më pak. Po të veçantova Agrona Lijajn që është Pra. lapidari, themi, i kërcimit. Mrekulli. Pra, tre fara. Fantastike. Okej, okay, mirë, këtu janë qatë gjithë për Big Brother-in, për pak më vonë Big Brother-in, se kemi një tem tjetër, biznesi. Ti e dhe imazhi i digitalit, që është goxha sukses, edhe personalisht mendoj që edhe figura jote që ti imazhi Digital Bit i kompania e të madhe, si që Digital Bit është sukses, por edhe nga ana tjetër ti je duke i shtuar vlerën Digital Bit edhe je duke i dhënë një ngjyrë tjetër shumë të mirë. Si po shkon aktivitetet e tua të biznesit, do me dhe ke këtë qendrë sportive, je imazhi pra influencer me këto. Tjetër, çfarë po bën tjetër? Do hapësh një shkollë në Shqipëria? Si e ke planin e biznesit? Business. Atëherë, për momentin un jam i fokusuar tek Dance Albania, që është programi që po bëjmë plan bashkë me Ermalin dhe që realisht harxhon kohë. Siç ta thash, më ka ngadalsuar pak edhe këtë, nëse mund ta quajmë biznes, këtë punën e shkollave në Itali. Sepse unë nuk kam vetëm shkolla, unë merrem edhe me master workshop, janë disa evente, janë disa panaire që kam kontaktet me 2-3 agjensi që kur kanë nevojë për gjëra artistike, unë i krijoj atë që është performansi i javor, themi, i spektakleve, siç mund të jetë Eni, siç mund të jetë Mazda, Mercedes-Benz, The Whirlpool, janë, po, kam krijuar, janë këto panajire që kam atë kompaninë time që është kompania e lëvizshme, themi, sepse unë i trash personat mbas të punës dhe të nevojës që kam. Nuk kam kompani fikse, se të kesh kompani fikse sot ka qenë që bën e vështirë, sepse duhet i paguash njerëz, mos i mash kot. Por themi, fokusimi është Dance Albania, është Dance Albania në shkollat në Itali. Digital bi sigurisht bashkëpunimi vazhdon. Është një kontratë që un kam me ata deri në 31 shkurt, po presim spotin e radhës, çdo bëj vaki. Me siguri janë duke projektuar diçka superlative. A shumë i bëjnë ato, si në volta që A, përbi të tri, e bëjnë, ke shumë i bëjnë që ato ndoshta të ndoja tri. një kozmike që do arrin në hën, me fjalë digital, bi qikohet dhe në hën, për shumë të ishte diçka tjë. Ose Në Tiran, jo, ti imaginoj njëri në hën me një televizor edhe që shikon digitalit. Digital kudo, edhe këtu. Bye Oli, bun. opa, të një rrisë të kanë tjetë, E, kurse në Shqipëri, jo, kisha dëshirë të krijoja një akademi të vërtet për të realizuar atë që është prekja me dorë nga ana e lirit e talenteve shqiptarë, sepse realisht çdo herë që kam bërë workshop ose master në Shqipërinë, Tiranë, kam parë një dëshirë të jashtëzakonshme të djemve dhe vajzave shqiptare në kërcim. Me fjalë, kanë një dhunti që ja ka fal i madhi Zot, për sa i përket elasticitetit, veshit muzikal, dëshirës, pasionit, dedikimit, por të them të drejtën, kam hasur atë që është pamundësia e të bërit, për arsye se në Tiranë kanë luajtur pak mendsh njerëzit, dhe metri katror ka shkuar shumë më Dhe ka përtej asaj shkryer. që është imagjinata e çdo gjëje.
Dhe jam duke pritur okazionin e dur, dhe momentin e dur, me personat e dur, që të arrit bëj një diçka ashtu si dua unë. Kështu që Përse... thënë kjo nuk po im detaje, sepse nga jere marim Mirë. veten sysh, Mirë. E rëndësishme është e ke plan në Shqipërinë dhe këtë ta bësh në një... Unë mendoj që në qofë se ti do të një mosh njerëzit, në qofë se ti do të shtosh vlerë njerëzit, do të aktesh në biznes në mënyrë që ketë një shka serioze, ketë konstante dhe afat gjatë. Kështu që vizi po presim që ta bëjmë, madje unë jam edhe kështu gati. Biznesi im këtë rast besoj si edhe te ty pak a shumë. Po Aha. në këtë rast biznesi im kur ketë bësh me personat që kanë Po. dëshirë të realizojnë diçka në jetën e tyre, Po. ti duhet patjetër këtyre personave në një mënyrë ose në një tjetër ti japësh shpresën dhe diçka konkrete që ata mbas disa kohësh. Dhe disa kohësh unë nuk imagjinoj dekada. Disa kohësh imagjinoj një kohë të shkurtër që mund të jetë 2-3 vjeçare maksimumi. Është një lloj përgatitje që ti i bën atyre me një bagazh personal artistik dhe i spronon ata, i bën që të kenë dëshirën që shkojnë ta provojnë veten diku tjetër ku ti sigurisht si mentor, si maestro, si drejtor, i jep mundësinë që do shkosh tani filan qytet në Itali, bi fjala, prezentohu filan shkollë ose filan kompani me themi firmën time, që të provosh veten kush je, sa vlen dhe çat ka mësuar dhe unë, se është edhe sfidë për vetë atë që mëson, apo jo? Po pra, se kjo ishte edhe ajo pyetja ime e radhës, që okay, do më thoj ky paletin dhe më të shumë i pa, a ka një pagesë mira, ka një rrok mira, bo, a fitohet mirë me balet, apo me një gjë tjetër, me biznes ose me futbolin, se futbolistët Beston. paguajnë, futbolistët janë, a paguajnë Prandaj ndoshen më shumë se balerinat ata. Lej, Po, dosh për tjetër vetë, muhabet. vetë që një avgjën dhe laj, një avgjën dhe gjatë. Mirë, tashi për, a mund të futemi që ke Big Brotheri, se u qa telefoni, mund të? Po ne jemi duke e bërë tani, se jemi dy persona që po çojnë njëri tjetrin nominim. Yes. a ke menduar që pas Gentiani, për thot, a ke menduar që pas këtyre sukseseve të jesh më afër publikut shqiptar, do me thënë plesh italin. Me lënë italin, e ke menu në jërë? Jo. 4, 5, Nuk kur? mund ta lej kur Italinë sepse më ka vënë shumë. Kam sakrifikuar ja zakonisht shumë që të krijoj një lloj imazhi, një lloj emri dhe objektivet e mia janë gjithmonë reale dhe gjithmonë e më të larta në Itali. Siç janë dhe ato në Shqipëri. Më pëlqen fakti që Po, unë mendoj që nga pikpamja e biznesit mund të jetë një urgjence që mundet që të zgjerosh tregun. Edhe top të Shqipërisë, siç është ato kompanitë që në Itali edhe bën punë të mirë. Për momentin jam shumë i zgjeruar, Vlaçko. I përgjigjem Gentianit këtë rast. Pra, do të thotë nuk mund ta mbyllësh dot Italinë edhe të fokusohesh A, diçka jo, tjetër. jo, absolutisht, po ama në qoftë se kam objektiva janë personale, jo biznesi ose Po. hapje të mëtejshme për sa i përket shkollave ose eventeve ose... E kuptoj. A ke menduar dhe njerë të hapë një shkollë baletin në Shqipëri? Po. Libri i preferuar i liri? Po, Ermali, më burë që shkëm të kështë, po hajde, mi që ka thonë po të kësë. Mi Inës pra, i liri e fan, thash është i liri në fan. sfit me vetë vetën. Ka hapë emri i faqes, është i liri fan. Cili është libri preferuar? Për shumë për një balerina, dhe të zënë libra balerinët? Unë ka qenë një periudhë, ajo e Shqipërisë, me fjalë deri në moshën 18 vjeç, që lexoja jashtëzakonisht shumë. Nuk është turp ta them që nga që përpiqesha shumë të integrohesha, të arrija diku, një ndër sakrificat që kam bërë, duke punuar jashtëzakonisht shumë, ka qenë dhe ajo e mos të lexuarit më në Itali. Ka një farë kohë këto, themi, 3-4 vitet e fundit që jam rikthyer leximit, edhe më pëlqen jashtëzakonisht shumë, dhe më pëlqen libri që
fletohen faqet, jo nëpërmjet iPadit. Edhe unë kam të merë atër, thonë e-book Kam e-book të merë faqet. një libreri këtu shumë të madhe nga ana tjetër e telefonit. Edhe po kam filluar të lexoj dalë. Më pëlqejnë shumë romanet, më pëlqejnë shumë aventurat, më pëlqejnë shumë fantastiko shkencor. Më pëlqejnë shumë temat e luftës dytë botërore, spionazh, Këto me historia historia. janë të shkurë, të luftat dytë Po botërore. tjenë shumë përmë. Qëfar bënë në kohën e lirë i liri, thot Agnesa? E, po së njifke, thuj Agnetës. Agnesa ka Agnesa, po kujtë, shkoj për qaj peshk, shkoj për peshk, për peshk. Për peshk, kujtë. nga njerë dhe me Ermanin. Okej, u po, ti e i fiksu me peshku, po, i e peshkata, ej, u peshku në kam të merë, është një sport që nuk i dërë do që tri kësu 4 orë edhe presti bi peshku. U më mirë a fuz vrapit edhe Ose bi më, vrapit jo. ti e nga ato tipat që për shembull ti do ishe ideale, disi ta ti imagjinoju që për shembull tjetri e kap edhe ti e pjek. Dita pjek është pakët. E sakt, unë e pjek, jam tek Tigran. Unë Po e mirë, Ermani ti se thonë si unë peshku bi gjën Tigran. ti bashkëpunim është. Patjetër, ja di. Po lizon atë i famozi, do jesh pjesë? Ke tentuar? Atëherë, unë e kam thënë dy herë këtë gjë. Është një moment që tani kam vendosur mos ta nxjerr më, kur të ndodhi do të ndodhi. Kështu për skaramanci, për syre keq. Është një objektiv i imi. Po e them këtë shumë qartë, është objektivi i imi. Edhe unë kur kam kok objektiva i lej kokos. Është që energjisë që mblidhen, investohen edhe unë jam plotë si dakord. A i ketë Akumulohet, shkrytë, eksakt. a i ketë shkrytë Por nëse mësë një gjëllë në mali, ketë shkrytë nuk mund objektiva? të them tani, do bëhet, do jem, sepse të thash, e marim veten sy shkot. Po, a i ketë shkrytë në objektivin? Është e shkrujtme. Ah, okay, perfekt. Aman se na asur mali. Cilin e, thot kjo reiku, cilin eksperiencë e konsideron më të lartën, më kryesoren, më të madhen, kush ka qenë piku i karrierës tënde? Ajo më bum i jot. Atëherë Në të nga ana ndare, artistike, kush mi po? pra jo, i ndaj sepse janë të ndara, më pëlqen Yes. ti ndaj. Nga ana artistike sigurisht është hyrja në teatr të operas dhe Në marrja Itali. e titullit në Tiranë, Tiranë. A në gjerë, aha. Në Tiranë dhe marrja e titullit balerini i parë. Momenti dytë i jetës time në artistike, sepse pasaj janë dy epoka dhe dy shtetet ndryshme, prandaj unë kam qef t'i diferencoj dhe t'i ndaj. Është pjesëmarrja te Amici, sepse ka qenë një shkollë jete dhe shkollë arti. Megjithëse unë isha i formuar si kërcimtar, gjithsesi më ka dhënë jashtëzakonisht shumë, si nga ana e karrierës dhe nga ana e emrit. Dhe e treta që unë do veçantoj, si prapë Do bëj këtë veçoj, gabim. veçoj. Do veçoj. Yes. Jo, se merdi më duke dikush më korrigjon te Bigu. Që do veçoj është pjesëmarrja në Big Brother. Big Sepse Brother. është një dhënie nga ana shpirtërore, them, nga ana njerëzore, është e padiskutueshme që është ajo që më ka dhënë më shumë nga gjitha. Dhe se që një prezantim themi përpara popullit tim. Gjinitot. A i Big Brother jo, vetëm ty, po Big Brother i theo shkëllqimin Top Channel, do me dhe për mendimin ti. Top Channel i mori vëmëndje, sepse shumë kohë ishte Klani edhe ishte shumë lartë, për mendimin ti, dhe Nuk e pas di. Big Brother mori komplet në tricim. Atëherë Big un di Brother që atëherë gjithmonë kam pas ditur që televizionet kryesore rrjetet janë tre. Topi, Klani, Vision Plus. Sepse un kam bërë 7 vjet në Vision Plus Dancing with the Stars. Po, Sekretar juria. Kështu që në na me vizion po. 2013-ën, që 2013-ën e tutje, a më përpara, unë kam jetuar Shqipërinë çdo vit. Okej? Okay? Dhe e kam jetuar fal Vision Plusit. Klanin sigurisht e kam ndjekur, Topin gjithashtu. Ama që të përcaktoi ja dha Bigu shkëlqimin Topit apo ja uli Portokallia apo Klanifornia
nuk di ti për çfarë, sepse nuk ish, nuk jo, thjesht nuk i shikoj me frekuenca të përditshme dhe konstante. Mimi, Thjesht edhe unë. i njoh si rrjedhë realitet. Sigurisht që për Top Channel të ketë pasur një Big Brother të këtij dimensioni që njerëzit mbyllen nëpër lokale, edhe më kanë thënë shok që kam që kanë restorante në Tiranë, nuk na vinin njerëzit po mos veshim televizorë dhe mdhej, as të premten, as të hënën, na ngelshin restorante bosh sepse nuk vinin njerëzit të hanin darkë se s'kishte televizor restoranti. Vallai e Se po më kanë po. thënë tre ose katër restoratorë që kanë super restorante luksoze në Tiranë dhe Është ishin e vërtet. detyruar që në çdo kat venin maxi skermo. Është e vërtet. Është e Dhe vërtet. kjo është statistika më e mirë që një televizion mund të ketë. Është e vërtet. Dhe topi, domethënë ton topi ose tamam, Lori e ka qartë. Bravo i qoftë dhe kam respekt jashtëzakonshëm dhe unë këtë mendim e them në aspektin e sponsorave, sepse kam qenë drejtues marketingu për shumë projekte të Ermagjit dhe si thosh, sponsorat janë ata që janë e masin atë amplitudën, ku do investojnë dhe ku bëjnë, sepse ato bëjnë matjet e tyre. Dhe topi ka qenë jashtëzakonshëm, u mbyllën me Un fare, ishte mendoj që gjëja u nis me jashtëzakonisht profesionalizëm, edhe u bitis gjithashtu me shumë profesionalizëm, sepse aty punoi e gjitha një strukturë, o u bravo. mobilizua një ushtri e tërë profesionistësh për të realizuar një produkt siç ishte BBV-nishi. Bravo, bravo, Okej? bravo. Okay? Edhe Ushtria bravo i ose qof, pyetja, bravo i ado e qof maj. gjithëve. Ado e maj. A ky është tjetër problem. Se edhe Italia fitoi 3-1 Shqipëri, po mund shkojnë në Francë dhe rrihet 6-0. Po kështu, e shef më vete në Big Brother, për shembull opinionist ose nuk e di kanë i thashëm kanë i gjë Po, jo, opinionist jo, sepse unë nuk kam qejf të analizoj të tjerët jashtë po pse ti kontekstit. ekspert i fushës pse jo siç është Andi Lila Jo, pse. jashtë kontekstit, do me thënë jo jashtë mureve të shpisë. Po, në qëse do më thonin, ajde se ka ardhur një dikush tjetër që do në sfidoj, okay? Mund të ti thoja po, sepse dëshirat e njerëzve mund t'jenë nga më të ndryshmet, se me që më kanë edhe imituar shumë në për këto programe, në për këto, kam parë disa skeqe, disa gjëra, Po ju që lupa, ju. kanë imituar vetë vetën, ha? Nuk është se kanë A, imituar i njerën, se mua më thash imitonte në njerën tjerën. një emision për Kanë radio imituar vetë të vetën, cilë. kanë imituar vetë vetën duke u përpjekur të ulnin i lirin. Atyre njerëzve unë i them, në qovë doni, ftesa ime është për BBV-2-shin, ajdeni dhe futemi prapë brënda shpi. Futesh prapë ti? A ke më Po, nerva pse për të jo? futë prapë? Ti kujton se më kam frikë të futem të jetoj dhe 5 muaj tjerë aty? Për të ngrënë ka, për të pirë ka, për diskutuar ka, Cigare, ka? cigare ka. Shiko, po jo ma, është një veç shumë stres në burë. Nuk i ti, si a ke bozë, nuk i ti, po mirë, a ke apliku? Jo, nuk duhet të aplikoj unë, duhet të aplikojnë ata që kanë dëshirë të analizojnë i lirin, po. Okay. Po, shiko, mbas Big Brotherit, normalisht ajo është gjitha jo pravë, gjitha jo gjë, edhe kjo puna e psikologut e gjërave janë shumë esenciale. Me ty si ndodhë, si u gjendë, dhe sa pasi ka ishtë fuqi, dhe me të në ti si e përjetove, majmen, ato ditë e pare kemi qenë bashkje, në respektoshin policët dhe në boshin, kemi qenë me gjotën dhe të shpjerë majit. Kemi se po, timi lirë. Vreshën Timi ato lirë bluzat të me prirë. fytyrën e Ermanit. Prit. E, jo me fëtyrën Prit, tate, vreshën bluzat. prit, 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 prit. Ishte Ati, diku ku. ta emocioni ka qenë aty, dhe ti fosliku kemi bënde për ty. Ku jeva? Kemi bëj super ti fazlik, ne kemi qenë aty të shpia e malit, edhe të bërtit shumë si stadium, bum, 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 he, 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 he. Edhe kështë po surprizi kiri, aja, si, a, kjo është,
Tim Ilir, po, Tim Ilir, po, fix, Ja. E Gjithë papa. se cilë kishe vesh Është atë. rrodhosur në qik, po këtë e mbaj kujtim se ishte futur aty Është e ke papam, valigja, kishe. po, Është e janë bosh. papam, Tim Ilir, shumë. Edhe dhe të gjithë dhe foto që kena bërë, për shumë, qa emocioni ka qenë aty, ta mund si deshi përtroni, të rrugin I dajnë që papam, i papam. edhe ajo skenografie ishte shumë bukur edhe qarë dhe jetën. Po që me gjithmen ili se du të pysh prap, nëse topi ty të bën ofertë që të futesh prap, shkon ti? Po. Okay, jej forma, jej disiplinu, jej disiplinu. Po, do do Shok do një do këtë për doja do doja që të ndrojshin vlezërit. Je shumë i mirë, komplimente kështu pa fund, je shumë i mirë, je i lidhur dhe i pas pa merre me këtë se jemi shumë dashur. Pyetje Po, pak na pse lexo do ato të fqijat, mos na lexo të mira, na lexo të fqijat, se ka, jo ka. me, sa ja, shiko, komplimente dihet, i pari jemi këtu edhe Ja, pari prit se i lexoj unë fqijat, prit. Prit. Pyetje pak i lidhur pse o që Visian, më Visian, Desvitnia, nuk kemi arritur akoma te Desvitnia, jemi te Big Brother. Çfarë të motivon me punu me talentet e reja? Me pasioni, kam përshtypjen, besimin. Është kjo ask me, është kjo ask me, nuk i di të vidi ato mesajet e ask me. Kam Prit do pa. përshtypjen. Nuk të dëgjova. E, uleni çik televizorin, ju lutem. Familje, familje. Çfarë po thoja? Çfarë motivon Ilirin për të punuar me talentet e reja? Po mi pra e konsumuam E këtë tham, tham. e tham, e tham. E tham Nuk pra e është di. e tham. Pra e prezencën në klip, cilësi suksesi, çka është për ty. Po, nisi si këta në tema që ti ka konsumuar, dhe sa më shumë shumë të këti brotheri, po, nga që këto ti ke thonë, i ke thënë, i ke sërë thënë strategjia jote si fitove, qarë bërë, taktika, e kështë studiu për para të bradhërin, ishin janë gjëra që i ke thënë. Po nuk duhet shumë strategji me ku njerëzit djegin vetë vetën, nuk ka nevojë shumë strategji. Në vend është e rrallë për shembull një balerin të ketë të zhvilluar të folurin, do të thënë balerini është për të kërcy, futbollisti është për të vrapu. Bravo. Edhe si që është rrallë edhe është fantastike. Janë Ej, gjithë ju përshëndet gjithve se dalin mesazhet, por realisht kalojnë shumë shpejt. po pra, Edhe kështu është. një përshëndetje gjithve. Edhe kuçedrave që janë aty. E kuçedrat. Përshëndetje Pyroja. Mirela Pietër Nika edhe thotë çfarë mendon kjo e kem pëlqen si pyetje edhe kam dëshirë të ta them pse mendon çfarë mendon se e bën një person të vërtet që të quhet një suksesshëm çfarë suksesi për ty do të thënë çfarë mendon ti për suksesin çfarë e bën një person që të jetë i suksesshëm Kur realizon vetë veten edhe objektivat që ka. për realizon dhe vetën objektivat që ka. Pra nuk ka lidhje as pasuria, as Jo, ndalimi, as gjëra. Pra po suksesi, vjen një... suksesi im mund të jetë ai që arrit çoj bukën shtëpi për ditë. Suksesi im mund të jetë ai që sot që nesër të kem një jet privat edhe të më çojë në Honolulu. Ajo varet pasaj nga diapazoni i suksesit që njerëzit dëshirojnë të kenë. Po, ambicia, në qëse ti përshon ke ambicie, edhe arrin atë futbolist, çfarë dështi ti jesh, atëherë je X. shumë suksesshëm dhe kaq fund timi që je suksesshëm vetëm një person që është ka biznes. Është gabim. Po tek Gjens Albania, çfarë thua te gjëmo? Si duket gjendja? Si është vera? Ben, Ai çik Vera. strike. Ha? Ë? Ai çik strike, ai çik rap. Kërkon gjëra Po, për Vera, rap.
Vera, vera nuk ka si tjetë ndryshe, sepse vera kërkon shumë nga vetvetja dhe nga tjerët. Ka Atyri disa, fantastik. parametra pune që e kanë zanafilën që në kohën e kur filloi radio televizioni shqiptar, që njerëzit kur ishin duhet shkonin në punë në shtat, duhet shkonin shtat pa pesë. Gjithmonë kjo disiplina e vjetër, themi. Okej, okay? Që sot Po. disiplina është sot disiplina është optional. Atje. Është një opcion. Është një E opcion. pa friks, si. Sot Nuk ka disiplina shumë është për opcion. shumë. Të lejë pa Dje friks. disiplina nuk ishte opcion. Sepse ti nëse nuk do paraqitesh në radio televizion në 7 pa 5, përfundoje në fabrikë nesërmen. Ishte shumë e thjeshtë, okay? Thënë kjo, Vera ka parametrat e veta, ka një mënyrë të punuari që është shumë dinamike, mua më pëlqen, edhe kjo perceptohet si te ne, si juri, si te VIP-at, si te profesionistët që kërcejnë, është shumë kërkuese. Qa ti themi tani Verës? E shoh, po, Unë deri deri shumë kurioz. e quaj Bonaparti. E Sepse shoh, është është një ndjekur. lloj, është një general aty që drejton oficerët, kolonelët, Po. ushtarët, e kështu me radhë. Ëm. Edhe është personi zgjuar sepse din t'i japi rëndësinë e vet çdo kujt. Nuk është person suprem. Nuk e don supremacinë mbi të tjerët. Okej, okay? Është i komunikueshëm. Po. Edhe kur ti ke bësh me njerëz të tillë që flasin dhe i dëgjon, flet dhe të dëgjojnë, kjo për mendimin tim është diçka që kur profesionistët takohen me njëri tjetrin, puna shkon mirë. Kur profesionistët takohen me njëri tjetrin, është shumë mirë. Atje është ka shumë mirë, është ai jurist, ai antar i jurist shumë mirë. Ai ka filluar të bëhet më specialist se sa unë. E kam shumë mirë valetin, Nga ëh. Dhe kjo një herë, patjetër shumë mirë, jo, atje ka pas. realisht nga një herë kur marrin nxjerr ca perla, për sa i përket kërcimit, jo, perla në kuptimin e mirë e të vërtet fjalës, ëh, gjëra të bukura, tempo. Ky nga e mori vesh këtë gjë. Ta them edhe përgjigjen, sepse kërcimi nuk ka nevojë për tregime, nuk ka nevojë për ilustrime. Kërcimi o godet ose nuk godet. Sepse dhuron emocion. Në momentin kur ti nuk e merr emocionin që ai që kërcen don t'japi, gjëja ka falimentuar. Siç dhe kur ti vjen në një program të tillë me idenë se do bësh karaoke ose me idenë se do bësh komedi, pra, vjen të flasësh dhe jo të kërcesh, gjëja Është një është gjëja. kompletuar. Po, por këtë që the me shumë më shumë, kur profesionistët takohen, puna bëhet më lehtë. Dhe ta juve jeni qirë profesionistët, Klaudia pa tjetër, po Alketa, Kur Marketën takohen dhe din të komunikojnë, të sepse komunikojnë, shumë po. profesionist, Ermir, më dëgjo me vëmendje. Me sy e Shumë vesh. profesionist sot, dje dhe mot janë takuar dhe do takohen, por në momentin kur nuk din të flasin dhe të komunikojnë, atë që dëshirojnë të interpretojnë në skenë ose në marrëdhënie e tyre, gjëja nuk do funksionoj, sepse nuk thjesht nuk do kuptohen se cili do t'i bi muhabetit për qefën e vetë. Po. Unë për shembull di këtë gjë që është një orkestër që me disa lloje instrumentesh, për shembull orkestra e LTSH-s që ka mbi 50 vjet, por është ndonë dirigjentit, ai që ti harmonizoi edhe që të bëjë mbar, sepse nëse i bin ata pa rien distruksion. Edhe në biznes është kështu, për shembull Jack Ma, që është ai më i pasur i Kim, thotë mund të di me po biznes ose të di me po gjona, thotë. Aftësia ime më e mirë që kam është e ditë gjithë talentet edhe t'i dhe të punoj me njëri tjetër.
Po, gjete këta, së më dhjetë. Se e thash tre herë, mo. Edhe arketën e kemi shumë gjatë, personalisë, sepse kemi bëjmë në përtajnime bashkë, të biznesi, gjerë, arketa është këshu, va, va, va. A shi, po, në pysin shumë për Kërdisianin. Qa ndodhë me Kërdisianin? Pse e hoj që patë me këshu, një leatri që të Jo. tha shumë për atë, apo jo? Me gjithë respektin që mund të kem për Visianin si artist, si aktor në këtë rast, u Po? mendoj se Visiani erdhi aty për të folur dhe jo për të kërcyer. Ah. Ishte një nga ata që erdhi për të Nuk është folur shumë dhe jo ka. për të kërcyer. Po, Okay? duke se ndodhi Do një kisha preferuar, më shumë të ishte përqendruar tek këmbët dhe jo te gjuha. Sepse harxhoi energji kot. po, Se gjua nuk është e nga një penalizuar. anë thonte një gjë, dhe nga ana Po. tjetër bënte një gjë tjetër. Por gjua nuk e penalizoi, pse tu kundërvu ty që ta pse xhirove, pse bëre, nuk e se e penalizoi që ti ulë Jo, pikën ose absolutisht. kalin. Visiani kujton se unë nuk kuptoj çdo të thot klon. Kujton se unë nuk kuptoj çdo të thot klon. Po, do Okay. vetë kjo është pasaj një debat që Jo, dhe un diçka që ja tha shumë qartë, nëse ti e klonët kërcyer, unë do jem klonët folur sepse unë do të them gjithmonë atë gjë që shikoj dhe do ta interpretoj në juri si mendim. Pavarësisht se kur dolën klipet që Gjoja u pretendua që i kisha thënë dy herë njëtën gjë, ishin dy gjëra komplet ndryshe. Dhe doli Po. bluf me vete vet. Po kjo gjë ndodh po njerëzit në vend që të kërcejnë flasin. Prandaj kthehem Po, gjithmonë te kjo pika, kupton? Se unë për një gjë dua të them këtë gjë që do të them Visiani, fakti që nuk dinte me përcy, sepse janë edhe unë dvi, nuk di me përcy, jam shumë i kështu plastik, nuk ka lidhje me jo pose nga që i tha i për atë gjën, edhe i pyet hoqi apo i kundërvu qoftë Ermani apo kjo ka lidhje, ajo është gjë tjetër edhe ti Po jo, me sigurisht jo, ke ke. të mund të tolerosh dot që jep gojës ti edhe po të hiqesh nga puna apo do të zgjalifikoj sepse ai duket domethënë tash kur zdis dilla edhe thotë tash po Jeni ai të po e kërkon. ftuar, në Dance Albania për të kërcyer, jo për të folur. Kujtoni kohën në maksimum për të folur me këmbët e juaja. Si aktor jo shumë mirë, jam rregull, po me kërcys dilla, Okay. kështu si Atë tash e nuk e vën plafon. njërin, atë nuk e vën njërin diskutim. Nuk jam duke Po analizuar aktori karrierën jo plot artistike kush, sa e asnjëri prej pëlqen, sa atyre. Absolutisht. Ama aty ka njerëz që realisht aplikohen shumë, sakrifikojnë shumë dhe puna i ka duk. Ne pra, me vërtet, me vërtet. Kush është më i mirë Sepse nuk aty? Ermir Mamaçi. Jo, kush është më i mirë aty, do të thënë VIP që këtë, nuk të, nuk të Jo ndodhë. Ermali, Ermir Mamaçi. Është konkurent i ri. Po jo, shiko, aty që janë, ato VIP-at që janë aty, kush pëlqen më tepër, kush kërcen më shumë, ka pësu një transformim që është shkri si talent. E ka bërt vete, e ka përvecu. Më pëlqen jashtëzakonisht një konkurrent që do t'i filloj provat javës që vjen dhe që po e ndjek me shumë interes, sepse ka një kapacitet kërcimit papar. E di si quhet? Ermir Mamaçi. Aha, më ti zdo më përgjigj, okej, okay, kuptova, e kuptova. Që të tek kush do fitoj të zhjithë se e keni nda me kush do fitoj? Ja, po të cilë dhe kupën, edhe po e përshpallim sot fituzin. Jo, se ka ca fashe fene që jo e kanë da, jo e kanë bërë, po s'ma do, minjen se Jo, absolutisht. Për mendimin tim ka katër çifte shumë të forta. Janë katër çifte që kudo ju shkoni në një program televiziv të këtij zhanri, ku profesionisti kërcen me VIP-in, do ishin shumë lart. Shumë lart realisht. Janë katër çifte. Do të thosh to katër apo jo? E din vetëm. Po, për shembull, Do për ta shembull. dish të katërtin, po them vetëm të katërtin. Ha.
Ermir Mamans. Ma bolle. Shumë triki, shumë triki. Mirë, po, për shembull, u përfol atëherë kur ishte në Dancing with the Stars, që ishte Elvana Gjata, u përfol që qësë kur e rrë Elvana Gjata, a, kjo do fitoj pa tjetër. Besoj që, si shte e rëfë. Atëherë, vlezër dhe motra, shokë e shoqe, Elvana Gjata është një potencë e natyrës. Unë të Dhe bërë një. tani, kjo potencë e natyrës vjen vetëm, vjen e shoqëruar, vjen super e shoqëruar, vjen me Cadillac, vjen me avion, me helikopter, një gjendot për të gjithë njësoj. Në skenë zbresin me partnerin dhe me vetveten. Dhe rregulli është për gjithë një. Aman atë moment aty varet nga Elvana, nga Ermiri, nga Obama, se çfarë do t'i japin publikut. Edhe Elvana realisht jep të jashtëzakonisht shumë. Siç gjithë, Papaja. siç të gjithë ata që kanë fituar, kush më shumë e kush më pak. Nëse, unë kam shumë gjanë dhe kështu mësaliste, i njofë që të vogët, edhe kam shumë dhe datat mira, po ajo është në tamam dipë, dhe në atë skenën dhe zotronë dhe zotronë mirë. Shiko, po për këtë Donaldi, po për atë emisionin të topi, të kaftuar, edhe Kjo si është ke pyetje, shkuar, kjo është pyetje jote apo pyetje e publikut që po na ndjek? kanë shkruar këtu në WhatsApp, në këtu, në Messenger këtu, në mesazhe këtu tek chatin. Po. Po e kalum këtë temë, s'ka problem. Lam Big Brother. Jo, thjesht e kam sqaruar nëpër disa E kësera, intervista. e kësera. Mirë, në lidhje me ambicet, me vizionin, pra thamë që do bëjmë këtë, pra objektiva që do hapëm, do bëjmë. Mendoj që Donaldi kënaqej thjesht edhe me një karton sken, kështu që s'kishte nevojë për praninë time. E zgjidhi problemin, apo? Po, zgjidhje. Njerëzit janë të lirë, bëjnë që dunë si dunë dhe Normal. shkote, gjë që nuk ndikon. Mirë, edhe pyetja fundit, pra, Dance Albania mbaron tani, eh? Mbaron tani. Dance Albania mbaron në fund të dhjetorit. Oh, fund të dhjetorit. Po. Okay. Kemi Po. kohë për të parë akoma. Okay. Po, për vitri çfarë do bësh? Ku do jesh? Ne jam ne. Për vitri kam qef të po flisja edhe me vllain sot me Oltin. Do kisha qef ta kaloja në Tiranë. Po. Sepse si po thoja na gjen edhe mbarimi i programit na gjen aty. Vare tani Emily se si është, sepse edhe ajo ka disa projekte shumë interesante. Nuk dua t'i them edhe këtë gjën se e morin veten sysh, po edhe ajo ka dy projekte shumë interesante. Dhe do shikojmë një sekond si është mundësia për ta kaluar vitin e Tiranë, sepse e kam kaluar disa herë, thjesht edhe për t'i qenë afër nënës dhe babës, sepse kam qejf kur e kaloj vitin e ri me ato dhe kthehem 30 vjet më mbrapa kur mbylleshim aty ke ajo shtëpia jone dhe shikonim filma deri natën vonë. E, Edhe më kam është qenë pa. i prindërve gjithmonë afër, edhe vllai bile këtë po thonte Olti. Inshallah po organizohemi edhe të krijojmë një vit të ri tjetër bashkë. 3 vjet përpara më duhet, para pandemisë e kemi kaluar në Tiranë, bilesolla dhe disa italianë që miq që ta kalonim së bashku. Disa herë tjera kam qenë me mamë, babi, me Emanuela, me Emilin. Shohim tani se edhe kjo puna jonë ti e di vetë është nuk më vjen mund të vi një kërkesë moment fundit edhe të bllokon edhe je i detyruar të rish në Rom. Kupton? E Unë vërtet. uroj që mos bllokojnë këto në Rom edhe unë bllokojmë Tiranë, si ta festojmë ndarë, se kjo do ishte çdo ishte. Po rëndësi ka të halosh me njerëz mirë, me atmosferë të bukur, edhe Hash mirë, hash pesh, për shumë me lëpat.
Ashtu që Ja. aty të me nami, po Aty të nami, për shembull, unë i kam thënë Vermalit, ja kam thënë, i kam thënë, na organizoj gjithë bugur. edhe unë i kam thënë, po. E, ja që i kena dy atëherë. I Kena kam thënë, thënë, na atër. organizoj gjithë bugur, marim një orkesër, marim një gjopë, pos në erdi orkestra i bim vetë, unë jam fut edhe muzikës vla. Vërtet. Po, e, jam fut muzikës, se e kuptova që fama nuk qeka baleti, fama qeka muzika. Ajo, sa jo, do E, t'i dëgjoj një do muzikë fi, dhe hyj për atje. Unë normale, personalisht e? kur kam ne takim të rëndësishëm ose kur kam një kështu për shkak të ikim mësim studentët edhe vej muzikë bukur makinë, hyj po vetë ashtu në çe dhe pastaj Ti ikim qa se këngë është dëgjon më shumë, për shembull? Qa këngë është dëgjon më shumë? Po, unë për shembull shoh shumë nga këto koncerte, David Guetta për shembull bën koncerte të mëdha, në ambiente të mëdha jashtë me muzikë elektronike. Edhe ajo, ato ovacionet, ato koreografi, ato fishek zjarën, ato dritat, ato më ngrejnë shumë adrenalinë, duke që kur jam aty në koncert. Po mirë, pse s'bën për shembull edhe ti një kështu një këngë? Po edhe ti një këngë. Futu shko kështu DJ-e di lokaleve. Unë Me sa që sot fa. debuta nga DJ, se unë kam i karrierë 19 DJ, edhe çdo vitrik unë e DJ, edhe akoma tashim pëlqen DJ, se është të merresh me këtë entuziazmin e njerëzve është gjë shumë e bukur, edhe tek mua vin njerëzit për çe, nuk vin për hall. E po, ja pra Edhe e pas kemi zgjidh hallin, se yes. Ermali BTB pianos, duket edhe kitarës. DJ Jakub. Un jam fut këngës. Ti a fut kongën? Po. Okay. Po Po, me kë po bashkunon? është edhe këngë e bukur që ka pas kënu, është ai e ke pa filmin Mao Zedongun. Po, ma se duke. Mao Zedongun, Fadili, këngën që i dedikum Fadilit. Large hodhe, large hodhe, large hodhe syrin, vëlla he kuran, vëlla he kuran, me ambasador e me burra shteti, ty asgjë së mban, ajajajajajaja, fol për vete fol, fol edhe për ne, e tjerë, e Nice, nice. Shikoj, tjerë. një fal ban kondin, të bën Jo, tu. ju, e, kam i repertor vlaj, do t'i mys lokalet. Shikoj, po bëni i kësu i popo bërë, në i pop, në R&B, se ty të A, shkonë, jo, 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 s'me, ja kam lënë tjerëve jo, këtë, jo, këto gjinia ja kam lënë tjerëve. Unë, e, unë i mësoj tabanit, vla. Tradita tona është shumë mirë. Lëdim. Na gnoqe, pra e fut edhe muzikës dhe e cilën edhe vitneri. Po Kështu jo, më që... qa, e, po qa muzike, po qa muzike, unë jam si teneqe, që, nga ato që, edhe kur i bje, zbojnë zhurmë. Okej, nuk e di ku do me dalë, no, it's okay. Ping pongu lo mirë, lo mirë bashkë, gjena mirë aty. E, mirë, i lirë, ishte shumë i këndshëm, ishte shumë i lezetshëm, njerëzit u knaqen, kanë shkujt gëgja pa fund, ka me komplimente pa fund. Edhe ke akoma, dhe me Nga thënë, ke asë nga marë shumë i Gjermania, këndshëm. Michigan. Hmm. Pritani. Jo, du me pa. I shumë anë të. Hmm. Aje. Gjermania, Michigan. Po, O, po, kishtë po, në kohën pas. Amsterdam, jo. A ka nuja ato burime, du njerëzit që e kërkojnë, kanë fillu kështu me gjetona, jukebox. I njërë... Në kohën e E, kohës. a, po, në agnoj kongë. Pa, e të agnoj... Ti, di me e knu, a ka nuja të burime, të agnoj më bashkë. Po mërë, ja. Aj, A ka lurë, është je. këpër përmetare, jo? Po, për metare, po. Se Ajo unë... është këpër përmetare, edhe E unë jam dizi të njerë dhe përmetare. unë. E mirë, e dizi të njerë dhe kur thonë. Po ti a ditë kënosh, unë them kënoj me gjokës, vlajë. E maj, jo, e maj këtu për mrena. Ah, kënë me zë, oke, me Kënoj kështë me përmetare. gjokës, me gjokës. Ose kënë në dushë.
Hajde. Hajde, vetëm atë të parën, a kanë ujë ato burime? 7. 7. Prit se kam marrë mos u shpëtoj tonaliteti. Nuja to burime, ti moj buskarafile. E, do thoni, i liri no buskarafile ma, e, mirë ma majqit, e. Po, ka pas bo karaoke, ka pas bo karaoke. Oh, Se do no, vino no, që këtë no, dhejtë edhe në YouTube, që që nërë, e marrojnë e kaqë për mjetë e E mona. marrojmë, e marrojmë. E, Ermir, faleminderit, vllai. Do shitemi te Nami me atë lopatën se aty jemi në Terezi. Okej? Jemi rregullosur, faleminderit edhe për sot. Edhe gjithë mirë aty familjes edhe çfarë dush. Edhe ti gjithë mirë. Ai do Ej, bashkë. grupi! Përshëndetje nga Shkodra, ja këta e lexova të fundit. E pse tani o lexo ose fol. E, Nuria, Nuria, ja po ti përshëndes të fundit. Hajde, jepini po. përshëndetje. Nuria. Bëjmë një kështu përshëndetje për gjithë fansat që të kanë shkruar edhe të kanë Ilir përshëndetje. Shaqiri Fan Dhe Club. shpëtojsh. Erzam, natë e mirë, faleminderit. Verano 5. Tetohet. Ylka. Ylka Alma. Mirë, e, kështu si jemi kështë, nja 300 veta nga kanë ndjekë. Po, Me po, fjalë, po, po. i Si bje që se të shkoj dhe i momentar që një të zi. koncert, një koncert mund të bëjmë. Se Po, i salën mushim. po. E mushim, Torino. atë kristalin e Torino, mushim, po. Gjermania, Stuttgart. Nushi, nushi. Nushi, në nushi. Ajde, Suedia, gjithë mirat. E mirë, mirë pafshim, vla. Hey, mirupafshim, gjithë mirë, mirupafshim, natë, natë, natë.